Sipas një raporti, njeriu që zbuloi një sasi dokumentesh të klasifikuara ushtarake amerikane është një entuziast i armëve të 20-të të tij i cili punon në një bazë ushtarake. Washington Post raporton se burri ndau informacione shumë të ndjeshme që zbulojnë dobësitë e mbrojtjes e Ukrainës, si dhe numrin e forcave speciale të Mbretërisë së Bashkuar, që dyshohet se janë aktive në këtë vend, me një grup prej rreth 2 duzina burrash dhe djemshëm platformë online Discord. Antarët e grupit thuhet se i thanë UPS, të gjithë kishin një dashuri reciproke për armët, pajisjet ushtarake dhe Zotin. Ai do të dërgonte transkripta thuajse fjalë për fjalë të dokumenteve të klasifikuara, që ai tregoi se i kishte sjellë në shtëpi nga puna e tij në një bazë ushtarake. Dhe më vonë postoi fotografi të artikujve. Megjithatë nuk mund të verifikojnë në mënyrë të pavarur detajin e raport, ndryshe Discord tha në fillim të kësaj jave se po bashkëpunon me një hetim mbi rrjedhjen masive të informacionit shumë të klasifikuar. Publikimi i dokumentave ka shkaktuar tronditjen në qeverinë amerikane dhe jo vetëm. Krimet serbe në Kosovë kanë ndodhur dhe ballafaçimi i Serbisë me të kaluarën e saj është në radhë të parë në interesin e vetë Serbisë. Kështu thot në intervistë për Radio Kosovën diplomati Michel Steiner, i shefi unimikut. Për sa kohë që Serbia nuk e bën këtë, do të sërëllatet si një zombi në historinë e saj, lëvizon Steiner. Teksa thekson se pavarësia Kosovës është fakt dhe realitet, dhe nëse Serbia refuzon të njohë këtë realitet, ky nuk është më problem për Kosovën, por për vetë Serbinë. Steiner ka folur edhe për përshtypjet për Kosovën që ka koha kur ka përfunduar mandatin si shefi unimikut. Gjatë kësaj kohe kemi parë ndërrim demokratik të qeverive dhe pushteteve, ndërsa janë zhvilluar mirë institucione shtetërore. Gjithashtu mund të shihet se ka pasur dhe një zhvillim politik të shoqërisë civile, e cila ka evoluar një shoqëri e dalë prej dhunës dhe luftës, në një shoqëri civile gjithnjë më stabile. Presidenti i zgjedhur i Malit të Zi, Jakov Milatovic, sa të mërkurën se zgjedhjet parlamentare duhet të mbahen sa më shpejt që të jetë mundur me pëlqimin e të gjitha partive. Presidenti aktual i Malit të Zi, Milo Djukanovic, i cili humbi nga Milatovic, në zgjedhje bëri thirrje për zgjedhjet e jashtëzakonshme. Dy ditë para raundit të parë të zgjedhjeve presidenciale më 19 mars, i pyetur për të komentuar nismën e kryeministrit Dritan Abazovic për anulimin e dekreteve të presidentit aktual Milo Djukanovic, Milatovic tha se e ka parë atë, por se për momentin nuk mund të thotë asgjë për këtë. Është e rëndësishme që Mali të ketë zgjedhje sa më shpejt që të jetë mundur, dhe kjo duhet të jetë me pëlqimin e të gjitha partive. Dëshiroj të ndërpres praktikën e Djukanovic, e cila ishte në prag të keq përdorimit të sistemit. Gjërat duhet të zgjidhen përmes dialogut, ka thënë Milatovic. Pjesëtarët e komunitetit serb nga veriu i Kosovës me 12 prill protestuan dhe kërkuan tërheqjen e njësive speciale të Kosovës nga ai rajon, pas plagosjes së një bashkëqytetari të tyre. Protesta është mbajtur në Zveçan në rrugën kryesore e cila nga banorët lokal njihet me emrin të Ura Bistricës. Në atë vend është vendosur një njësi speciale e policisë së Kosovës dhe me 10 prill aty ka ndodhur edhe një incident ku ka mbetur i plagosur personi me iniciale MJ. Në protestë, serbët lokal kanë iniciuar dhe një peticion për tërheqjen e forcave speciale të Kosovës. Të tuburit mbanin parullat Evropa po shitet mbi ne. Nuk e keni vendin këtu. Stefan Milosh Milan Milan, kush është në radhë? Lista serbe, partia më e madhe serbëve të Kosovës, po vepron me mbështetjen e Beogradit. Më herët ka kërkuar gjithashtu tërheqjen e njësive speciale të policisë së Kosovës nga veriu, që është edhe një nga kushtet e tyre për të kthyer në institucionet e Kosovës. Të kundërtën janë gënjeshtar dhe duhet të kenë turp, sepse po i sjellin dëme Serbisë. Në fund të shkurtit, disa media ruse njoftuan se 3500 raketa nga fabrika serbe Krushik ju dorëzuan forcave të armatosura të Ukrainës përmes Turqisë dhe Slovakisë, ndërkaq Ministria e Punëve të Jashtme e Rusisë njoftoi se ky informacion shkakton shqetësim të thellë. Lidhur me pretendimin se armët janë eksportuar në Ukrainë nga Serbia përmes Turqisë, Vučić e tha se ekziston mundësia që një pjesë e mallit të përfundoj diku tjetër. Portali rus Mash njoftoi mbi dyshime se 3500 copë raketa M21 grad, 122 mm të Krushik, ju dorëzuan forcave të armatosura të Ukrainës. Media ruse ka pohuar se arkat kanë fluturuar nga Serbia në Turqi, ku si ndërmjetës ka kryer tranzitin një kompani turke, përmes së cilës ngarkesa ka shkuar në Slovaki. Kjo nuk është afera e parë në të cilin Serbia akuzohet për shitjen e armëve në luftën ruso-ukrainase. Më 16 korik të vitit 2021 në veri të Greqisë, u rrëzua një aeroplan Ukrainas dhe u konstatua se po transportonte po në Bangladesh mina për shërbime, të cilat kompania serbe Valir i bleu nga fabrika shtetërore Krushik. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka takuar ambasadorin amerikan në Beograd Christopher Hill, të cilit i është ankuar për situatën në veri të Republikës Kosovës.
Ky takim i tyre ka ardhur pas rastit të plagosjes së një qytetari serb të veriut Kosovës, që dyshohet të jetë shkaktuar nga një pjesëtar i policisë së Kosovës. Në njoftimin e tij Vučić ka thënë se Republika e Serbisë po përpiqet të ruaj paqen dhe të siguroj një jetë më të sigurt dhe më të lehtë për të gjithë qytetarët me një politikë konsistente dhe të përgjegjshme, duke respektuar dhe zbatuar të drejtën ndërkombëtare dhe marrëveshjen e arritur në dialogun me Prishtinën. Dokumentet konfidenciale të zbuluara të Pentagonit pretendojnë se Serbia ka rënë dakord të dorëzojë armë në Kiev ose i ka dërguar tashmë ato. Dërsa ministri serbi i mbrojtjes Miloš Vučević e mohon diçka të tillë. Është publikuar një gënjeshtër se Serbia po i shet armë Ukrainës. Qëllimi i dikujt është padyshim që të destabilizojë vendin ton dhe ta fusë atë në një konflikt në të cilën ne duhet të marrim pjesë, u shpreh Vučević. Ministri nënvizoi se Serbia u shet armë paleve të treta që janë larg konfliktit dhe nuk kanë lidhje me të. E përsëris, Serbia nuk ka dërguar armë në Ukrainë dhe gjithçka që është publikuar për këtë temë janë spekulime të pavërteta, theksoi Vučević.